Përshëndetje, jemi këtu me Gerin, do ta pyesim pak më shumë për enduro. Gerin, na thuaj pak çfarë është Enduro Albania? Enduro Albania është një shoqat motoristike, është një grup shoqëror që po merret me gjithë aktivitetet, me sportet, që jep mundësi të gjithë njerëzit që i shohin nga afër. Për sa kohë është formuar ky klub, nëse mund ta quajmë kështu? Enduro Albania është krijuar në vitin 2014. Është viti i parë ky që kemi mbyllur me aktivitetin e shtat, për masa sheshi, dhe jo vetëm Tiranë, por edhe në qytetet e Shqipërisë. Kujt ka qenë kjo ide për këtë nisëm? Me qënë se ti e kryetari, duhet na e thuash pak më shumë. Mos bëhem egoist, ideja ka qenë e imja, jam themeluesi, avash bashkë me gjithë një grup shokësh, vazhdojmë, kemi ngritur, jemi shumuar dhe jemi këtu ku jemi sot. Po, do e vazhdojni, do me thënë, keni ndonjë gjë për të ardhme, ndonjë plan, apo nuk më zbuloni akoma asgjë? Planet tona janë artistike, promovuese, show dhe sportive. Sa i përhapur është ky sport në Shqipëri? Ky sport është goxha i përhapur në Shqipëri, por mundësitë ekonomike të njerëzve janë shumë e vështirë për ta ndjekur këtë sport. Dhe pilotat që garojnë ke ky sport, sidomos ke Enduro Albania, me një sakrificë shumë të madhe dhe nëpërmjet pasionit po e mbajnë gjallë. Duhet për të bërë pjesë e Enduro Albania? Enduro Albania kryesisht është grup shoqëror. Nuk ka kushte apo kritere. Nëse vërtet je pilot i mirë, vërtet je një shok i mirë, ditë jetosh komunitet, ditë japësh diçka nga pasioni jot, je pjesë e Enduro Albanisë. Çfarë është e veçanta e këtij sporti? E veçanta e këtij sporti është që i jepet mundësi gjithë qytetit, si të rive, moshave që ta shijojnë dhe ta shohin nga afër këtë lloj sporti. Po a është i rrezikshëm ky sport, përderisa po përmend dhe të rinj? I rrezikshëm. Si e ka pritur familja juaj këtë angazhimin tënd në enduro? Është angazhimi masë dhe të bëndë neglizhosh shumë gjëra, po është pasionin mes dhe kjo na bën që të vazhdojmë para, neglizhojmë disa gjëra, po të bëjmë të gjëra shumë bukra. Pra ato janë një mbështetje apo një pengesë për ty? Pengesë. Dhe më të mirë? Gara ime ka qenë në vitin 2017 që kam fituar Rally Albanian, kam dalë vendi i tretë, kam qenë i vetmi shqiptar mbas 8 vite që garoja, ndërmjet 18 garuzve tuaj. Mund na thuash pak Geri, kush është aktiviteti juaj i radhës i Enduro Albania? Pas këtij aktiviteti kaq shumë bukur, kemi një aktivitet në Surrel që do jetë vërtet një garë enduro. Falenderojmë Gerin për gjithë informacionet që na dha dhe ju ftojmë të ndiqni garën për më shumë.